Kujen youtubera, kujen gamera, mirë sërët në Gamecast TV. Unë jam Etsi, jam shtu me Shukin edhe me Gafin. Jena këthy, gara pak online. Edhe pianisim, nisëni, mundën i munisë. Mundën i munisë, ha, hajde. Hajde, hajde. Hajde, po mundën i munisë, hajde, je. Para presë. Apo t'i shka, ketë që të? O, oh, mirë që unalem shtu, oh. Mëri, këthimi, me nisë për filimit. Metsi, palimider, Metsi. Hajde, shim. Që e Shuki shkoj, Shuki përmendzon parin vend. Unë i ka dalje me që se mu ishme ra majtas bjafas për kalëtë. Pesho. Që se svita mu po pelsen. Ta Shuki një meren metë dhe hecë kjo. Që e ungull me të. Atë Shuki s'ko në komentë. Ja. Hajtë. Jo këtuar shumë shpejtej, një gabim i vogël, ju hongra. Ose unë një gabim i vogël, u hongre. Uova! Hajde kafi. Gypa, ceva, aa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 
e cu... cu... Shuki, Shuki ka ushtru në për shto vëllrojt aje. Më mbet për birem. Oh, oh! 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 Oh, që shë këm kalu këto e! Oh, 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 ha! Oh, ha! Oh, që shë këm kalu e! Po më dështoj. E njëre kriva. E të me të parë në këm kalu e! Dhe unë e njëre kriva. Me të si përmasëm ti. Po të kalëzaj. Po të kalëzaj. Ali dhe që këtë dërë që e përmas? Po kom qef me të nejtë përmasëm. E, vjen. Zoro me të pasë për para o gazet. A? Se për masë, s'ka që e, s'ka dhe, të rria ty. Tash, tash, dita, fona, pa, në stani. Shukia, mu në zlegalua ato, një e mbetë ty. Erda, erda. E, vjen. Ha, edhe një që si. Edhe një që si është? Ja, ja, mos të tutni. Ja, ja. Mos të tutni. Dhe, voti. Ka herë, si më konë, veç në ceva që shtu që... Vëtëm ceva në kashti një li. Kuku! Vova. Ta që janë të shku t'i ku të nëllë, te? Ta është të nëllë? Ta është të poshte. Ja. Ka fia je këtu, o? Me njerë. Mo! Ha? Mo! Hajde! Kuku! O, gullë? Kuku me që, ta vova! Ku që am t'ki po e... Pash zotin! Pash a zotin t'ki tritu, o? Banderita! Ska përse. Qem ka abit ajo me ndesha që po cilët ajo s'po po. Ajo s'po cilë ke heq. Sani fort te... Oooo! Ngullë me... A ngullë? Hajta në njerë ngullë një të zonë. A ngullë të me ci, a ngullë? Po, vojnë e këm po. Ku, ku. Që ngullë o peti? A petë ngullë? Ja. Mo, mo! Ngullë a pasha zosë. Ku. Do të me këshirë mirë shtu e. Kuku qka për nga vjen? Qysh nao ka rrasë që aty hej. Veç të mi mshelë syt. Veç të mshelë syt kër jesh aty. Valoj, po të shumë qpeta ku kanë. Kuuu, me të si shka nga ka poqë aty. Po duhet nga mos mundela si por. Se s'pisho. Me, qilin barsyza. 3D. Krejt po mdo këtë se qëtash po do me mdojnë një asit të preme. Hajde, kada, një më së burë. Që që dull një e preme. A dull një e preme? Uuuu! Që ha përzojsh? Uuuu! Qa kom kalu ta shre! Oha! Rëjo gafi se krejt komplet e ki! Po duga musil komplet, ani, i det kukam. Krejt komplet. Ja, i det kukam. A, përshjet finishit i ka. A, sa pa lidhje. Dika përshjet finishit. A, sa pa lidhje. Finishit përshjet. A, sa pa lidhje. Se? A, am ki kalu. Bravo, meci, bravo. Unë gullet atë një pa lidhje, unë e dronë. Ti lu mëre komplet, komplet me kundu, 36 shkollë mu si. Veç me jetë pak a i po cilët vetë. Ade? Ja, shkollë, DNF King. E, të cilët, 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 mëre cilët, cilët, cilët. Cilët, rapro, dënë, po, King, is. I am back! Shuki të nalë ty, kretë të nalë. Nesër. Nesër, sa va. Youtubera! Youtubera u këthy me downhill të poshte. Jesa në dytë e downhill e... Downhill, unë e Shuki gati. A jeni gati? Gati ma mirë se ku. Esim downhill. Kjere meci, herën e partë këllu po... Qësi heri... Stalo.
ta fone. Si eri du me t'i shu, hec! Aaaa! Hec se du me t'i shu, hec! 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 Qera unë e më t'i shu, shu kine pon, shu kreja! Oaa! Moooo! Te dyt shku! Asa mirë, thash unë, Ha, roha dhe kjo! Ja, ja. Pre shu kje mos u shtyj tash? Shtyje, shtyje! Shtyje! Mos u shtyj... Reqet u në rrugës? Bravo! Shkoj shu kje! Shka po na pet të poshti? Shka, downhill po thiret po! E, gafi! Se u ne i pari? Shek! U i rati? Ta e! U i rati mërbur? Rasht që aty i një onën! Ku? Ara, as rati ja? Jo. Mo be? Jo. A s'ka da i qek qëtu afro? Jo be. Ku kusa si m'ka shokajt zi? Mir, e mura që pojnë të miro. Ku me hi? Ku ku? Shuk i shka. Ka të leshi pojnës. Më të shty. Aaa, rova. 16 sekunda po mik meci. Ajde dhe s'ka dhe t'a shëshet t'i shka po t'iki. Ha, që kome? Ruju nishtu, ruju nishtu. Oh, oh, t'as! Aro me si? Bo. Aro me dhe ti pak, ha? Tretjena, dhe tretjena qëtu. Ali. Pakina dhe eshu. Mo! Sa e keqe e? Ja, e fondo. Nuk e keqe, e viro. A e kaljove ka fi? Bo. Tuz. Besër. Mos u shtyni, veç ko rrënë për të gjithë. Të gjithë kemi. Keksa. Po, për të gjithë. Po, mërë lokë shtu. Hajtë me të shqipi. Shqipi se s'ko fletë. Qe erda. Erda, ka dole. Njërë se arsë me, njërë se arsë. Eja, a përta që ty zi krejtë pa që krejtë si. Krejtë si. O, me të si. Oooo, gafi! Si! Kuku shka përraste! Ty bendim sa që shumë tu i kalu që to! O, mo! Miro, miro! Mo, taq! Puta që e kjo doma e! Aaaa, veci! Kape, bese po ta! Kape, bese! A e kaluve posh, zote! Pala unë e komens, kom të të rrua! Qo, bo mërë vokë shtu? Mirë! Ku që shkim ungull me që qëtu për t'kallëzoj? Le shtu për qëtu i ungullu ne? Po ta paralemroj me që edhe dikun kim ungull shumë mira, si keks. Po thusha? Kam ki ik shumë tash. A, tash mu haro gafin. Këtë umëre? Shka për nga prep. Këtë umëre? Ha! A, dhe mira. E, burë, valdrajt, valdrajt. E, kalova ato tash. A, e kom ik shumë që sjeri, a? Po. Ja, që sjeri hapo. Aj, se ngullesh dika. Ja. Edhe më ngullë që s'ka. 37 sekunda më ngjik. A një dhe paka? Po për mu jem pak s'mune të zë. Shuni. Ti përdim shumë në kajem të shku pasha zotin si të dita. Jo, unë e vetëm gaz për jam, po. Vetëm po ka që të... Zokët më ka këthy wrong way. Shumë e flisht po ka që kjo, a. Ku ta shte posh, valdrajt. Ma bre. Kush i ka qu qëto edhe kush i ka bo inxinjerin e? E ta shme dushe dhe mu me mshajta me cisa, unë e rëshova. Inxinjerin e shova? Aha, ti ta dhe kush e ka qu? A, ti. Oha, sa e fort e. Ku ka të shku e? Shuki ka e, a e në list nika. Bërë, qëjse, edhe 37 sekunda ta me e mikta, unë të kaloj. A, pa ju kalli. Shukin një minuta. Ku? Tash unë e metit, tash, prinkit. Që shakallova që të poshtë mërë vlo. Aj, a hinë të poshta? Po, të poshtë të Portugalten ato. Me flisht ke, a? E paske kallu qoshtë ki? Ja, ma mërë mendje që shështë. Po, nuk e kom ditë se qash profi e kalloj. Shkojmë. Op. Uova! Ngullu di ka gafi si ti qef ka pak ngullu bërë. Ho, njo këtë plojke na më konë këtë video, në njo. Ma shumë një, ma shumë një me ci. Gjethur e ti njo një përdoj më bërë. Ishka bërë më bërë.
Unë e ozë vetë sa finit të kokët, ha? Kuku këtë. Mu ka po krejt një ishtu. Meci, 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 ta shki morë në dërësht temi. Qysh me tonë, në vaktin të. Oh my god. Shkoj Gavi me finish line. Tash me t-shirt. Kuj më rëzuaj. Ua ty në qësh. Bro, tash me bro. Du me po metin që po ngujtë tash. Bravo, e kalova. Finish line jo shtu uva fru. Qka, ku do me mpati mu? Asë ngulla? Jo, kalova, pse? A, jo, mira, kalova i sa po që ajo ke shumë. O, normal, sushi. Finish. Sushi. A kena DNF King këtu? DNF King nuk kena që shi. Po tush, ha? Qërë e DNF King i? Ofer, ofer. Ja, ja, DNF King. A, jo. S'ka shans, bërë. O, s'ka shans. Mu kone dhe 30 sekunda s'ka shans. A, ja, lavje, ja. S'ka shans. Shkoj pra, DNF. Shkoj pra me DNF Kinga. Që që? Kesh e në zone që t'kthej zemën. Eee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 e